shkruan Emina Zemi. Shumë me hëz të fort ka fillu kritika ndaj qeverisë aktuale të Kosovës, paçka se ende nuk janë bërë 100 ditë dhe saj. Më herët nga helikopteri nuk shiheshin deformimet e pushteteve, kurse tashme e kandarët e jahudis, po matet dhe po analizohet intensiteti çdo pordhiçke të zyrtarve aktual. Me pas qenë kjo kritik parimore e vazhdueshme dhe e fort ndaj të gjitha qeverive në të kaluarën 20 vjeçare, për haram bashlloqet dhe rusha kumbullizimin e paras publike dhe të asedeve nacionale, KEK, Telekomi, Feronikeli, Dhjetra Fabrikat Gjakovës e Gjilanit e të tjerë, vjedit e arkës së shtetit, zhduke e provave në domën e dëshmive, shtreja e rezervave shtetrore, deri të aventurat amatoreske për ndryshim korrigjim kufish, sigurisht që Albin Kurti nuk do të vinte me kaq kollaj lëk dhe kaq fuqishëm në pushtet. Pra merita e këtij ndryshimi radikal të skenës politike të Kosovës ju takon edhe atyre që heshtën kur kishin çka të flasin, atyre që gjatë gjithë kohës u morën me Albin Kurti në vend se të merren me shkaqjet e depresionit kolektiv të qytetarëve dhe me pasojat e shtetit jo funksional. Jo se s'ka pas kritika, por ato kanë qenë të për të vakta të prajshme dhe me hove hove aq sa i ka krijuar hapësirë të mjaftueshme pushteteve para Rense, të ndihen komod në avujt e indiferentizmit publik. Mungesa e diskursit kritike ka shëndëru mendimin publik në një saun ku ish pushtetarët kanë bërë pallën e qefit dhe kanë besu se nuk po qeverisin, por po kalojnë muajt e vitet e mjaltit duke ja trash qafën vetes me lloj-lloj privilegjesh e favoresh që s'kishin kur far lidhje me kauza sociale e ekonomike të qytetarëve. Kritika që në thelb nuk përmban dimensionin etik dhe qasjen e baraspeshuar ndaj të gjithëve njësoj si dje, si sot, është e destinuar të shndërrohet në krrokam. Apo jetojmë në stinën e zymtë të krrokamave? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.